Dua ti përgëzoj të gjithë për përfshirjen aktive, angazhimin serios në krejt territorin e Shqipërisë dhe punën e bërë deri më tash për ripërtritjen e të gjitha qelizave të organizmit të partisë sonë. Në këtë proces të rienergjizimit të ti, i cili tani më ka prekur çdo organizatë socialiste. Nga thethi në Konispol, nga kalaja e Dodës në ekalin e Mallakastrës, duke kaluar në çdo qytet dhe fshat të vendit tonë. Duhet përgëzoj sekretarin e përgjithshëm, Blendi Klosin, për rrisin e inxhinjerimit të këtij procesi, futjen me këmbgulje të mekanizmit të ri digital të informimit, ditë për ditë, dhe frymën pozitive të kompeticionit mes qarqeve për të tejkaluar objektivat bazë të antarësimeve të reja. Sot, në regjistrin digital të antarësisë socialiste, numërohen plot 29.225 antarësime të reja. Juftoj të mirëpresim me një duartokitje të veçantë të gjithë antarët dhe antarët e reja të Partisë Socialiste. Shifra e antarësime të reja është domethënëse për ne të gjithë. Jo për të ndalur këtu, po për të parë në pasqyrën e re të antarësisë çdo qarku, potencialin e madh të rritjes së forcës sonë politike. Shtrirje saj në çdo lagje dhe vendbanim, nga qendra në skajet e çdo bashkie, dhe thellimit të influencës saj në zemrat dhe në mendjet e shqiptarëve. Prandaj, le të mos ndalemi kurse si këtu, por të vendosim sot dy objektiva të reja. 50.000 antarë të rinj deri në kongresin tonë zgjedhor qershorit të këtij viti. Domethënë edhe 20.000 e pak që i shtohen këtyre që janë antarësuar deri tani. Dhe të gjithë e keni parë, se nga shumë e kam dëgjuar, që sa shumë gatishmëri dhe me sa shumë lehtësi janë tejkaluar objektivat, vetëm për një arsye të thjeshtë, sepse nuk kemi pritur që njerëzit të vinë tek ne, por kemi shkuar ne tek ata. E dyta, rishikimin e përbërjes së çdo organizatë socialiste me qëllim harmonizimin e përbërjes së cilës organizatë me profilin politik dhe social të zonës që mbulon organizata socialiste. Burra e gra të çdo moshe, dje me vajza, individ me prejardhjet përkatëse krajnore të zonës dhe profilet përfaqësuese të kategorive sociale e të grupeve të interesit në zonën përkatëse. Sa më e përfaqësuar të jetë zona në përbërjen e organizatës, aq më e fortë do të jetë lidhja e Partisë Socialiste me atë zonë. Sa më shumë të bëjmë ne në këtë proces rienergjizimi për të kapërcyer kufit e vjetër të dasis majtas djathtas në një zonë, duke hapur partin për grupe e individ dhe i djetë lidur për forcë zakoni me kundështarët tanë të dërmuar politik, aq më shumë Partia Socialiste do të mishëroj fuqinë e bashkimit për Shqipërinë, për komunitetin, për njerëzit e zakonshëm të vendi, të cilët, si që na treguan më së miri, Shkodra, Kamza, Devolli,
apo klosi i vogël janë sot më të hapur për të zgjedhur ofertën më të mirë, duke e braktisur llogorin e vjetër të tifozllëkut të verbër partiak. Por ne duhet jemi të qartë, jo parti nuk është qëllimi ynë në vetvete, po është mjeti ynë për të vënë jetë qëllimet e përbashkëta për Shqipërinë, popullin shqiptar, njerëz të zakonshëm të vendit në çdo skaj të tij. Dhe të mos e humbasim asnjë çast nga vëmendja, faktin se ndërkohë që ne sot jemi oferta më e mirë, përmirësimi i vazhdueshëm i ofertës sonë për vendin dhe njerëzit duhet të jetë ambicia jonë. Krejt e pavarur nga niveli i ulët i ofertave të tjera konkurruese në hapësirën politike. Ne jemi në këtë hapësirë thjesht për të marrë më shumë vota se të tjerët, po për të marrë përsipër më shumë përgjegjësi për Shqipërinë dhe më shumë zgjidhje për shqiptarët. Prandaj na duhet në çdo hap një parti socialiste më e fortë dhe më gjithëpërfshirëse, më e hapur dhe më përfaqësuese, më e moshuar me eksperiencë dhe më e rinuar me gjaktëri. Në këto vite, ne kemi kaluar përmes maktheve të tërmetit dhe të pandemisë, impaktit luftës në Ukrainë mbi çmimin e energjisë dhe inflacionit në krejt Europën, pa harruar stresin e përditshëm në tejkalimin e gropave të panumërta dhe ferrave të larta të shkuarës. Por ja kemi dalë që jo vetëm të mbijetojmë me një rezistencë të lëvduar edhe nga vetë fondi i kursyer monetar ndërkombëtar, goditë të ardhura nga Zoti apo nga djajtë e mëdhenj të vegjël mbi tokë, po e ta ngjisim më lart të vend, duke e futur ekonominë në shinat e një progresi të qëndrueshëm, duke shliruar drejtësinë nga kthetrat 100 e kusur vjeçare të pushtetit ekzekutiv, duke vendosur Shqipërinë në pozitën më të mirë ndërkombëtare të historisë së saj. Kemi hapur sot për Shqipërinë një portë të re, e cila do të shlirojë një hovë të ri për kombin ton, që të ngjitet më tutje drejt majës ku duam ta shohim këtë vend në fundin e kësaj dekade vendimtare. Si një vend krenarie për çdo shqiptar në mesdheun e bukur dhe të gatshëm për të bërë antar i barabartë i Bashkimit Evropian. Por i gjithë ky progres i drejtueshëm, sa kuptim plot, aq edhe i pamjaftueshëm, kërkon një garanci të fortë për të kthyer në një transformim tërësor, pa kthim për Shqipërinë. Dhe kjo garanci është vetëm një dhe asnjë tjetër: Partia Socialiste, një parti socialiste më përbashkuese dhe më gjithëpërfshirëse për shqiptarët pa dallim. Një familje madhe politike më e zonja për të lexuar qartë sfidat e brendshme dhe të jashtme të vendit, më e fortë për t'i adresuar drejt dhe pa humbur kohë të çmuar këto sfida, më e vendosur për t'u vetë korrigjuar në rrugë sipër dhe më e vetëdijshme për rolin e saj të pazëvendësueshëm në kohën e turbullt që jetojmë në botën e sotme. Si duhet i qasemi këtyre domosdoshmërive për të fituar sfidat e Shqipërisë? Çfarë duhet bëjmë ne, Partia Socialiste, që porta e re që kemi hapur në rrugën e Shqipërisë të shlirojë të gjitha idet, vendimet, energjitë e duhura njerëzore dhe potencialet ende të pashfrytëzuar atë vendit për t'i dhënë fuqi të reja këtij kombi? Si mund dhe si duhet t'i vetëdijsojmë më shumë antarët e familjes sonë politike në radhë të parë për rolin e tyre në këtë mision historik të Partisë Socialiste? Nga mënyra si ne do t'i përgjigjemi këtyre pyetjeve dhe përsipari nga sa seriozisht ne do t'i bëjmë këto pyetje pjesë të pandar të shqetësimeve tona të përditshme, duke u përpjekur t'u japim çdo ditë një pjesës të duhur të përgjigjes jo të shkurtër, mundimshme, të durueshme, do të varet
dhe gjykimi që do të na rezervoj historia për këtë fazë kaq kritike të zhvillimit të vendit tonë. Po ende më rëndësishme sa kaq, nga sa do ta çmojmë ne dhe si do ta adresojmë ne thellësinë e sfidave të kësaj faze të re ku ka hyrë Shqipëria, si dhe peshën e jashtëzakonshme të përgjegjësisë sonë në këtë fazë, do të varet dhe cili do të jetë vendi i Shqipërisë në rajon dhe në Europë, ku shqiptarët të hynë në dekadën tjetër të këtij shekulli të dytë të pavarësisë së vendit tonë. Nëse ne e kapim si duhet të moment transformus dhe lëvizim vendosmërisht me qartësi drejt objektivave që kemi përpara vetes, atëherë edhe mund ta mbyllim hendekun mes potencialit dhe realizimeve tona. Duke diskutuar më tej, dua të përqendrohem sot tek impakti që ne socialistët do të krijojmë mbi vendin, ndërkohë që ndarazi do të ndajmë bashkarisht më tej dhe në javën e vijim opinionet mbi thellimin e procesit të reenergjizimit Partisë Socialiste në aspektin politik dhe organizativ. Për vendin, ky është një moment kur pa diskutim reformat e ndërmarra po japin rezultate në ekonomi, drejtësi dhe në çdo sektor. Por ky është pikërisht momenti për të mos u ndalur, për të rritur shpejtësinë, duke nxitur një dallë të re reformash në funksion të mirëqeverisjes, zbatimit të ligjit dhe antikorrupsionit. Natyrisht që kjo shkon në një linjë me kërkesat e fazës së re të integrimit evropian, suksesin e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe aq më mirë akoma. Por kjo megjithatë është një domosdoshmëri e kësaj faze të re të vendit në tërësi. Më vjen mirë që me sa kuptoj ku vendi do të pushoj së qëni çmendina e muajve të fundit, dhe spaku fjala do të rikthehet në vend të dhunimit saj, i cili goditi më keq imazhin e parlamentit, që edhe pa dhunimin e fundit nuk ishte edhe aq i mirë. Mbas rikthimit i fjalës do të krijoj hapësirë për të komunikuar, dhe jo veç për të folur secili për të vetët, por si dhe qoftë, shumica e unë kuvendore duhet a vendos në tryezën e Komisionit të Ligjeve një draft rezolut për të nxitur një debat të madh publik lidhur me sfidat kombëtare të antarësimit në Bashkimin Evropian dhe reformat e masave më teshme që Shqipëria duhet ndërmarë pa humbur kohë. Fola jo pa qëllim për sfida kombëtare në numrin shumës, sepse bisedimet për antarësim nuk janë thjesht të qeverisë, po të të treja pushteteve kushtetuese në Shqipëri dhe të plot 127 institucioneve, ndër të cilat një numër i konsiderueshëm institucioneve të pavarura që ndërveprojnë drejt për drejt me Komisionin Evropian. Sigurisht që i gjithë debati i madh s'mund ta ketë gravitetin e vetë përveç se në kuvendin e Shqipërisë. Dhe zhvillimi i fundit për rikthimin e parlamentit në normalitet, si dhe krijimin nga Komisioni i Ligjeve, një mekanizmi që mundëson ballafaqimin e hapur dhe të barabartë mes shumicës dhe pakicës, për ndërmarrjen e nismave ligjore për tej votave në dispozicion të Partisë Socialiste, duhet shkojë në drejtim me dur për Shqipërinë në përballjen e saj si shtet, jo thjesht si qeveri, me sfidat kombëtare të procesit të antarësimit. U fol të ditë për pazare, marrëveshje me nëngratën në dëm të drejtësisë dhe njohje nga ana jonë të zotërisë në balkon si lideri i Partisë Demokratike, ashtu si kundër është folur lart e poshtë portaleve e socialeve për trembje të socialistëve nga SPAKU dhe për planet sheta për vënien në kontrolin e shumicës së drejtësisë së re. Të gjitha janë broçkulla që tregojnë
se sa të vështirë e ka një pjesë e bashkësisë sonë shqiptare e yshtur nga ata që dëgjon dhe ndjek në politik, në media, apo në mexhelisin e rrjeteve sociale, të kuptoj ose të pranoj se Partia Socialiste e kësaj gjenerate po shkruan një kapitull të ri në historinë e marrëdhënieve të pushtetit politik me drejtësinë. Me vedijet plot, me patriotizëm të vërtet, dhe me sensin më të lartë përgjegjësisë për Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Është shumë tmerrësisht e thjeshtë për të kuptuar. Nëse ne nuk do të donim një drejtësi me duart e lira nga prangat 100 e kusur vjeçare të pushtetit ekzekutiv, i kishim bërë të tëra pazaret e nevojshme për ta penguar ardhjen e kësaj kohe, kur për herë të parë në historinë e shtetit shqiptar hetohen, gjykohen, dënohen individ niveleve më të larta të pushtetit politik. Thonë disa që e bën amerikanët se bëm ne. Po amerikanët këtu ishin edhe përpara, aty janë edhe në vendet tjera të NATO-s apo pro-NATO-s në rajon. Pse Shqipëria të mos ishte ende sot si këto vendet e tjera të rajonit, ku tre prej tyre i kanë hapur para nesh negociatat me BE-n dhe asnjëra se ka ndërmarr akoma reformën e thellë në drejtësi që u kërkohet nga Bashkimi Evropian ta bëjnë duke marrë si shembull Shqipërinë. Përgjigja është shumë e thjeshtë, po ashtu, sepse në Shqipëri ka një parti që e kishte në programin e saj reformën në drejtësi, qysh se ishte në opozit, që fitoj zgjedhjet duke e premtuar reformën në drejtësi dhe që e bëri reformën në drejtësi, sepse është një parti që thot atë që bën dhe bën atë që thot, e cila quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Kështu që jo vetëm s'ka shans që kjo parti të kthehet nga flamur mbajtësja e reformës në drejtësi në flamur grisën e saj, po kjo parti do t'jetë garantia e vendosur me çdo çmim të drejtësisë së re, duke i mbështetur pa kushte institucionet e drejtësisë në luftën kundër korrupsionit, majtas dhe djathtas, lart dhe poshtë, dhe duke i mbajtur larg duart e pushtetit shumicës nga punët e pavarura të drejtësisë. Kush predikon të kundërtën ose është aq në hall sa kërkon të shpjegoj me prallën e persekutimit politik vënien e vet para drejtësisë, ose është aq i mbledhosur me Partinë Socialiste, sidomos pastaj me mua personalisht, sepse fitojmë sa herë që na vjen përballë, sa nuk e pranon dot që kjo parti po bën histori me reformën drejtësi dhe me shtetbërjen europiane të Shqipërisë në përgjithësi, dhe prandaj zgjidhet dhe do të vazhdoj të zgjidhet pa dilema nga shumica absolute e shqiptarëve. U pa pasaj qartë që s'kishte asnjë pazar, asnjë marrëveshje mes askujt për asgjë, përveç ripranimit të marrëveshjes së shkruar në kushtetut, nga ata që u përpoqën ta marrin parlamentin peng, duke humbur logjikën në kërkim të pamundurës. Ajo marrëveshje thotë se shumica qeverisë dhe pakica bën opozitë. Me të drejta dhe detyrat përcaktuara në ligjet dhe në zakonet demokratike. Dhe historia e këtyre 10 viteve gjysmë përfshirë dhe të ashtuquajturin aksion opozitar të muajit fundit me kërcënime muskulore dhe me flakadan, duhet i mësoj një herë e mirë të gjithë se çfarë s'jamë dot me zgjedhjet e lira,
Partia Socialiste s'ia merr dot me asnjë form abuzimi të lirisë. Kundështarët politik as nuk i zgjedhim ne, as nuk i ndryshojmë dot ne. Ne kemi ndorë vetëm të respektojmë të drejtat që u jep kushtetuta dhe ligji. Prandaj edhe ato dy komisione hetimore që u ra dakord votohen, brenda kornizës së përcaktuar nga gjykata kushtetuese, mund të kishin votuar me kohë e me vakt, nëse nuk do të ishin kërkuar qorrazi jashtë asaj kornize. E dim ne, e din ata, e di i madh dhe i vogël, që ndjek nga sa do larg jetën tonë politike, se halli i tyre nuk ishin komisionet e dimore. Siç besoj, e din të tërë se prej kohë është tani më, unë personalisht i kursej, siç nuk kam bërë kur më parë, fjalët dhe kohën për të komentuar bëmat dhe taksiratet e tyre. Prandaj dhe sot nuk do të marrë kohë dhe as do harxhoj fjalë tjera për të shpjeguar si e kanë hallin, pse dolën nga shinat, pse u kthyen prapë në shina, apo kush është kush në atë qorb të prishur, ku të tërë vjellin në Megjelis, lugët që kanë gëlltitur me vite, duke ushqyer njëri tjetrin. Kjo kohë e re e Shqipërisë ka kohë për të humbur me hallet e tyre me drejtsinë dhe me vulat e humburat të tyre. Ndërkohë që ne kemi detyrën të jemi në lartësinë e kësaj kohe, të lëmë drejtsinë të bëj punën e saj me çdo dru të shtrëmbër në radhët tona, shqyqyr që ja arritëm kësaj dite, dhe të bëjmë punët tona të mëdha dhe të vogla, që ta qeverisim më mirë në çdo drejtim e sektorë këtë vënd, duke garantuar pak të shmërinë e progresit, modernizuar mëtej shtetin për zgjeruar më tutje horizontin e mundësive për shqiptarët dhe ngushtuar më shumë hapësirat e korrupsionit, si dhe nxitur më shumë konkurencën dhe meritokracin për të fuqizuar hapas hapi kapitalin njerëzor të Shqipërisë në sektorin publik dhe privat. Këtyre objektive strategjike duhet të vijet në shërbim me përkushtim dhe këngulje Partia Socialiste me hapjen e pandërprerë të saj, për te i kufive të vjetër partijak në çdo territor, duke krijuar kushte dhe mekanizma për të përfshirë në gjirin e vetë çdo shqiptar dhe shqiptare, të çdo moshe dhe të kaluare partijake, në çdo qytet dhe në çdo fshat, të gjithë njerëzit e zakonshëm këti vëndi, që kanë dëshirë të shohin Shqipërin, krenarin e fëmijëve të tyre. Shëmbujt ku të timplot të Shkodrës dhe të Kamzës, ku Partia Socialiste mori për krajen e mbi 60% zgjedhësve, duhet na shërbejnë si frymëzim dhe si motivim për të kuptuar se njerëzit zakonshëm të këtij vendi sot janë shumë më të hapur sa dje, kur duhet të zgjedhin mes mundësive të qarta të progresit dhe llogores vjetër partijake. Shkodra, Kamza dhe të tjera realitetet të damkosura me vite, të pafundme, si zonat ndaluara për ta hedhur vallen duke lëvizur majtas, duhet na mësojnë shumë gjëra. Po mbi të gjitha, duhet të na ngulisin mirë në kokë, se kur ne socialistët dim të shkrim në një gjë aftësinë drejtuese me njerëzillëkun në komunikim me qytetarët, socialist e demokrat pa dallim, ne nuk jemi thjesht fitues, ne jemi të pa konkurrueshëm. Asgjë dhe askush përveç vetvetes nuk na pekon ne dot t'i fitojmë jo zgjedhjet e reja dhe atyre mbas atyre, po t'i fitojmë sfidat e reja për Shqipërinë. Se për to na duhet fitojmë dhe zgjedhjet.
Shikojeni se çfarë kemi arritur me turizmin. Në një vend ku deri përpara disa vitesh asnjë mund të gjendeshin 10 veta bashk që mos të merrnin për të çmendur. Po të imagjinoje se në janar shkurtin e vitit 2024 do të hynin në Shqipëri 1 milion turistë huaj. Nëse ky trend vazhdon, atëherë 10 milion turistët e vjetshëm do të bëhen afro 14 milion këtë vit. Dikur për t'i bërë 1 milion, qeveria e mbarshme na numëronte të gjithëve si turist, sa e rrymnim në Shqipëri pasi dilim nga shteti. Po ata që numërojnë udhëtimet e mia me charter sot dhe bërtasin për miliona e miliona euro imaginare të shpenzuara dhe pse shpenzimet e mia për udhëtime i kushtojnë kryeministrisë më pak se sa ato të paraardhësit tim, kur ishin në qeveri, imaginoni se sa turist do këshin numëruar vetëm me vajtjarët e mia. Këto ditë, Jared Kushner, një supermarës i madh amerikan dhe dhëndri ish presidenti Trump, shpalli publikisht ambicien për të investuar në dy projekte më dha turistike në Shqipëri. Po ata që deri dje na tregonin Malin e Zi dhe Maqedoninë si shembuj të paarritshëm për zhvillimin e turizmit dhe për investimet e huaja direkte, sot flasim për rrezikun që i kanoset Sazanit nga kthimi në një xhevahir i kurorës së artë të turizmit mesdhe. Delirojnë për rrezikun e shkatrimit të një parku kombëtar imagjinar, të një zone të mbrojtur që e mbrojtur s'ka qenë kurrë përveç nga ushtarët e Enverogjës, që prisin me dylbi zbarkimin e flotës shtatë amerikane në Shqipëri dhe zbulojnë pastaj me rregull treshi se si doli në dritë arsyeja e errët për ndryshimet në ligjin e zonave të mbrojtura. Hija e ish presidenti amerikan dhe frika provinciale, në fakt, nga zemrimi i tij, i kujtohet, si thoshin atëre, u zgjodh për mua, po ja ku jam këtu sot, i pengon ata më gojshturit që t'i bashkangjiten këtyre zërave dhe lëshojnë rrufet e akuzave dhe shpifjeve në këtë rast, për mua, djalin e paudh që doli nga thesi i parave të Sorosit, që kam hyrë në një mega aferë korruptive me djalin për shpirt të armikut më të betuar të Sorosit. Shqyqyr gjanëm se balta hedhur mbi ata që vijnë nga jashtë kufive të Shqipërisë për të kontribuar në Shqipëri me fondacione apo me investime, e bën Shqipërinë të duket padrejtësisht qesharake në sytë e botës, si që janë qesharake akuzat dhe shpivjet e tyre për ta. Por e vërteta që ka rëndësin këtë mes, nuk është se sa palidhje janë këto alarme, për rrezikun që i kanoset natyrës shqiptare nga ndryshimet e ligjit zonat mbrojtura, apo nga zbarkimin Sazan, i firmës më prestigjioze të hotelerisë në botë, Aman Hotels and Resorts, e cila ka ndërtuar një duzin strukturash në zona prallore të UNESCO-s, në Azi dhe në Lindjen e Mesme. E vërteta që ka rëndësi në këtë mes është se Shqipëria, kampione e turizmit në rajon në 2030-ën, nuk është një slogan për të ushqyer iluzionin e një nesërme të ndritur, po një projekt geopolitik dhe ekonomik që po formësohet me plane dhe masa konkrete, të cilat krijojnë hapësirën e mundur për këtë zhvillim historik. Sa për mbrojtjen e natyrës shqiptare, janë vetë njerëzit e zakonshëm të Shqipërisë që e dinë më mirë se kushdo se kush e mori në mbrojtje dhe kush e shkatroi natyrën e vendit tonë, kush i ruan dhe i nxjerrën në pa dita ditës bukuritë e këtij vendi dhe kush e shëmtoi dhe mbuloi me plera kudo që mundi trupin magjepsës Shqipërisë. Ne asë nuk e kemi fshehur dhe asë e kemi lënë vetëm tek fjalët. Qëllimin tonë strategjik për ndërtuar në Shqipëri sektorin e ekselencës me 5 yje të industrisë rreth turizmit.
Sot, vetëm brandi spanjoll me 5 yje Melia Group ka firmosur 18 kontrata me sipërmarrës të ndryshëm shqiptar për projekte në sektorin e turizmit. Dhe presidenti i grupit, të cilin pata rastin të takoj kur erdhi në Shqipëri para pak ditësh, më tha se janë të gatshëm të shkojnë deri në 30 kontrata, sepse sipas tij Shqipëria është ylli i ri në ngjitje i turizmit në mesdhe. Kur ne morëm detyrën, jo nuk ishte një shenjë vetme 5 yjesh në Shqipëri. U deshën një paketë posaçme ligjore në mbështetje të ardhjes 5 yjeve dhe disa vite pune të lodhshme për rilindjen urbane me të gjithë kryetarët e bashkive, një pjesë e cilëve janë këtu në sallë, si dhe lutjesh të palodhura lart e poshtë në përbot, që të thyej akulli i trash i perceptimit skandalos për Shqipërinë të firmave hoteliere të ekselencës. Ndërkohë ata që merreshin si të tërbuar vetëm me yjet në xhaketat e 50 pleqshve tek vrezat e dëshmorëve, qoftë në qeveri dhe qoftë në opozit, ignorant deri në dhimbje dhe të ligj deri në madhështi, i thoshin popullit se ne hoqëm taksën e jahteve për oligarkët. S'kishin dhe s'kan faj se lan Shqipërinë të vetmen vrim të zezë me zdeut, pa turizmin e mjeteve lëndruse, 400 nga cilat, kur ndalen në një breg, i sjellin ekonomisë së vendit për katës, më shumë të ardhura sa 40.000 turist që vinë me çantën krah. Kjo është ekonomia e lëndrimit. Turizmi ekselencë me 5 yje sjell punësim të mirë paguar, stimulon zinxhirin e prodhimeve dhe të shërbimeve brenda vendit, transformon imazhin dhe rrit respektin ndërkombëtar. Dhe për Shqipërinë, ku ne do të bëjmë çmos që të mos e marrë vulën e një destinacioni ekskluziv të turistin masiv, i cili ka të mirat, po ka dhe rreziqet dhe kostot e veta që kthehen më tutje në plag, po të ketë një industri turistike me ofertë larmishme dhe në ekuilibër të plot me mbrojtjen e natyrës, ky do të jetë një zhvillim krenarie kombëtare. Atyre që thonë po shisni pasuritë të dheut tek 5 oligark, po shisni sazanin tek të huajt, ku di unë sa tjera akoma, u them jo, gabojeni. Në Shqipëri nuk janë 5, ku janë qindra investitorë vendas, që janë angazhuar me projekte të reja, shumë ambicioze në turizm, pa llogaritur mira të tjerë, që kanë ngritur dhe po ngrenë struktura hoteliere turistike e agroturistike, e të tjera akoma që mezi presin që ne të lehtësojmë rrugën në zonat malore e sidomos në veriun e vendit për të marrë titujt e pronës, ata ndërtojnë prona private dhe numri i pronarëve shqiptar që kanë përfituar dhe përfitojmë nga kapitalizimi i trojve të tyre, është dhjetra e dhjetra e dhjetra e dhjetra e dhjetra mija. Ne nuk do të shesim asë sazanin dhe asë një zonë tjetër me pronësi shtetë, të ka asë një huaj. Tjetër kushin zorit të tëra tokat e shtetit, përfshirë dhe sazanin, në pazarin e botës me 1 euro, dhe nuk i erdi asnjë i marrë në Shqipërinë e zhvitur në kriminalitet, korrupsion, plera, plur dhe shëmti nga dohi dhe sytë, dhe që bënte lajmë në botë vetëm për keqë. Sot, Shqipëria dhe të gjitha me dhe botës është një lajmë i mirë. Kudo ku të huaj do të investojnë në zona me pronësi shtetë, për të ngritur sektorin e ekselencës me 5 yje në industrinë tonë të turizmit, shqiptarët do të jenë pjesë përmes aksioneve të shtetit.
dhe ne do të vigjilojmë që projektet e miratuara të jenë shëmbulltyra të denja për koleksionin prestigjos të veprave të shkëlqyera të botës në turizëm dhe për revistat ndërkombëtare të arkitekturës, si shpëndodhë aktualisht me kullat të Tiranës, ku për post të tjerash në vite do të fitojmë një koleksion tërheqës firmash të arkitekteve me prestigj ndërkombëtar për turistët e kurioziteteve arkitekturore. Kjo e reja për Sazanin nuk është kërkesa e parë që ne kemi pasur. Vitet e fundit ka pasur disa interesime dhe madje projekt ide që na janë ofruar dhe i kemi refuzuar. Pikërisht sepse ne nuk jemi as të interesuar për të bërë pazare për vete, as të paditur që të pranojmë zhvillime mediokre në emër të futjes kapitaleve të mëdha në turizëm që pastaj kthehen në kosto, jo vetëm për natyrën, po edhe për ekonominë, edhe për imazhin e vendit, po jemi shumë të qartë se çfarë vlerash do t'i lëmë trashëgim brezave me këto zhvillime, dhe jemi shumë përkushtuar që bukuritë e Shqipërisë jo vetëm të mos cënohen prej tyre, por kundrazi, të kthehen në burim rritje ekonomike dhe krenarie për shqiptarët. Nuk ka asnjë dyshim që kjo është një sfidë e jashtëzakonshme, dhe ndërkohë që tjerët flasin, ne duhet të punojmë paralelisht në shumë fronte, duke nisur nga një shtysë e re, e fuqishme, e përqëndruar dhe vendimtare për rritjen më të shpejtë të arsimit profesional. Me aktin normativ të qershorit, ne do të kujdesemi që të financojmë plotësimin me standardet më të mira të infrastrukturës ekzistuese, të shkollave dhe të konvikteve të arsimit profesional në të gjithë territorin e Shqipërisë. Ndërkohë që do të rrishim ndjeshëm financimin për trajnimet profesionale, krahas disa masave të domosdoshme ligjore që do të marrim që edhe biznesi i madh të përfshihet me hir ose me pahir në financimin e rritjes jetike të aftësive të forcave të punës. Sot, problemi ynë nuk është krijimi i vendeve të punës. Madje sot, ne po shohim se dita ditës oferta e vendeve të punës po shkon gjithmonë e më shumë në drejtim të tendencës që ne provokuam me rritjen më të lartë të pagave ndonjëherë. Por sot, problemi ynë është që gjithë këtë moment të ri për rritjen e investimeve dhe për diversifikimin e tyre ta shoqërojmë me një krah të kualifikuar pune që është në dispozicion të kësaj rritje dhe njëkohësisht ta bëjmë këtë rritje një arsye kuptim plot për shumë të reja dhe të rinj që të kthehen dhe të punojnë në Shqipëri, ku llogaria do t'u dalë shumë më mirë se sa që del kur punojnë në një hotel, apo në një fabrik, apo në një fush për llogari të një thuaj. U ndala jo pa qëllim tek turizmi si një faktor kyç për progresin e mëtejshëm ekonomik, pa dashur të zgjatem në të tjera drejtime të rritjes së ekonomisë, sepse tek turizmi mund shihet si në një pasqyrë edhe dallimi mes të djeshmes dhe të sotmes, edhe progresi i bërë nga dje sot, edhe nevoja për të garantuar vazhdimësinë e mëtejshme të këtij progresi, po edhe dallimi si dita me natën mes Partisë Socialiste si forcë qeverisëse dhe gjithë partive të tjera si forca pa vulë. Sot e ardhmja e afërt është më premtuese se asnjëherë tjetër dhe dua
të ndalem edhe në një drejtim tjetër, ku ne do të fokusohemi fort në vitet që kemi drejt Shqipërisë 2030. Rilindja e industrisë ushtarake. Ushtria jonë bëhet rëndom objekt lajmesh dhe muhabetesh mediatike pa bereqet, përnzjerit nga plani përhapjes i pronave dhe aseteve të degraduara, të pa nevojshme, të pa kuptimta, që kanë betur si kokalla bitok të kufomës së ushtrisë popullore të Amberogjës, i cili do bënde luft me superfuqit dhe me tër fuqit ushtarake planetit. Ndjenin time, plani e saj lufte ka dështuar dhe me sa i njohun programet e gjitha partive në Shqipëri, nuk di që ndonjëra të ketë në plan t'i hapi luft gjithë botës. Janë bërë abuzimet në dha në vite, pa tjetër, me mënyrën si janë përdorur ato prona që janë nxjerrë nga plani për hapjes, kjo as nuk diskutohet, por ama nuk më rezulton që nga nxjerrja e tyre në vetvete ka ndodhur ndonjë hata për misionin e ushtrisë sonë. Ashtu si kundër më rezulton, po pa tjetër, që ka ende prona dhe asetet të degraduara ushtarake, të cilat nuk do t'i duhem kur një ushtrie të NATO-s si e jona, dhe janë shëmbulltyra më kuptim plot e një gjynau të madh që nuk futen në shërbim të ekonomisë së turizmit dhe të agroturizmit në radhë parë, po edhe në shërbim të sektorve tjerë, arsimit, për shëmbull, por rinë si fantazma sa në majtë maleve e sa afër dedet tona. Në një bisedë që pata me disa kryetarë bashkish jo të forcës tonë politike, Buka, Pusharzi, Memalia, zonat thella, diskutuam edhe për këtë, reparte ushtarake, si fantazmë, të cilat bashkit e zona malore mund t'i kthejnë fare mirë në asete për të kërkuar mbrapsh investime nga emigrantët e tyre zonave në fushën e turizmit apo të agroturizmit. Madje absurdi arrin deri në pikën ku merret peng me sekuestro preventive në emër të NATO-s, një investim me rëndësi strategjike, 200 milion euro rreth në limjorin e Sarandës, i cili qysh në kohën e Zogut ka pasur plan zhvillimi për marinë turistike dhe është pjesë e programit tonë qeverisës. Ndërkohë që prej 2-3 vjetësh rri bllokuar se hetohet mënyra si është lidhur kontrata. Unë nuk duhet komentoj se bëja si njëherë arsyet e ati jetimi. Kjo së është puna ime. Po ma nuk duhet një diplom në juridik për të kuptuar se të hetosh se si u lidh një kontrat e shtetit me një si përmarje private, s'të je pas një të drejt. Ta blokosh investimin e asaj si përmarje, ashtë më tepër ta bësh këtë në emër të NATO-s dhe të sigurisë kombëtare, duke bërë NATO-n të qesh kur e dëgjon këtë histori, dhe duke ndërhyrë në kompetencën e një pushtetit tjetër të pavarur, i cili është sovran në vendimarrjet e veta për sigurinë kombëtare. Ky është një arbitraritet i hapur që mund t'i kushtonte shtetit shqiptar qime dhe kokos në rast se investitorët do t'ishin cinik të huaj ta çonin arbitrazh, por e solla këtu për faktin se kjo buron nga një arbitraritet që shkon shumë për te horizontit një hetusi dhe lidhet me një mendësi të vjetër dhe të gabuar për mbrojtjen e kohëve të sotme dhe për atë që duhet bëjmë ne në funksion të mbrojtjes. Sot ne duhet investojmë më shumë në mbrojtje. Ky është një angazhim që kemi marrë si vendi NATO-s, por ky është edhe një moment tjetër historik për rrethanat e krijuar që na imponon këtë për ta bërë me mendësinë dhe me standardet e NATO-s
duke hapur kapitullin e investimeve të mëdha private në industrinë moderne ushtarake, siç kanë bërë të gjitha vendet e NATO-s dhe siç bëjnë të gjitha vendet që e shikojnë mbrojtjen si një prioritet. Kjo do të sjellë jo vetëm një rritje të aftësive tona mbrojtëse, jo vetëm një tjetër arsye për të ndjerë pjesë e i bashkësie të një vëndi dinjitos edhe në këtë aspekt, por dhe një front të ri të punësimit cilësor të trinjve tanë, si dhe një rritje të kualifikimeve të kraut tonë punës, ashtu si që po bëjmë me Akademin Aviacionit, që do të hapet në zonën e aeroportit të rinë dhe kontarët Vlorës, me mbështetjen e siguruar nga ICAO, fa lobimit të Ministrës Son të Infrastrukturës dhe Energjisë, që bëri që agjencia të zgjedhë Shqiprin me disa alternativash në Europë. Dhe kjo e burime njërzore, kjo e kapitalit njërzore, kjo e forcave të kualifikuarat punës, është një tem të cilën Partia Socialiste në tërsi dhe të gjitha nivellet vendimarrëse të saj në veçanti, duhet të mbajnë në një konsiderat të përditshme. Kur them Partia Socialiste në tërsi, kam parasysh që hapja e Partisë Socialiste duhet të shoqërohet me shqelmimin përfundimtar të mentalitetit se antarësimi në parti është për të marrë një punë shtet, gjë që e kemi bërë për hir të vërtetës hap pas hapi, por gjë nga e cila ruajmë, e mbi të gjitha, gjë nga e cila shihemi nga një pjesë e njerëzve si një forcë që i pengon ata të konkurojnë, që i pengon ata të marrin atë që meriton, dhe që i pengon ata që t'i shohin fëmijët e tyre, djemë dhe vajzët e tyre të shkolluara, të jenë në një gardë të barabartë. Sa do ne themi që kjo nuk është plotësisht e vërtet, sa do ne të përpiqemi të tregojmë shifra dhe fakte nga rekrutimet në administratën publike në radhë parë që ndiqen me sy të vëmendshëm nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian, dhe që vlerësohet si një ecuri shumë pozitive Shqipërisë, kjo nuk mjafton. Ky është një perceptim dhe ne me këtë perceptim duhet luftojmë. Dhe nga ana tjetër, për te i perceptimit, kjo është një nevojë e Shqipërisë. Kjo është një nevojë e çdo institucioni. Kjo është një nevojë e çdo bashkie. Kjo është një nevojë e çdo njësi administrative të çdo bashkie, ku ata cilët vendosen aty, ata cilët janë aty për të qenë porta e parë ku trokasin votuesit dhe qytetarët tanë, duhet të rezatojnë një kulturë tjetër. Duhet të rezatojnë një sens tjetër përgjithësie. Duhet të rezatojnë jo faktin që janë aty si parazit të vendosur për shkak të tesës partisë, po faktin që janë aty si mishërim i ambicjes sonë që të japim forcave njerëzore në të vënd dhe të japim kapitalit ton njerëzor vlerën që i takon. Sepse vetëm ashtu, ne mund të arrisim dhe të fuqizojmë kapitalin ton njerëzor. Në mbyllje, dua të prek edhe pikën tjetër. Garantimin e pozicionit të rinë ndërkombëtarë të Shqipërisë. Dhe në gjitha takimet që kam pasur me organizatat socialiste, jam përpjekur të shpjegoj se Partia Socialiste nuk është këtu sot për të matur me ata që janë të mundur pa u nisur fare. Po është këtu sot për të matur me të gjitha këto sfida dhe për të matur në radhë parë me nevojën për të garantuar pakthyeshmërinë e progresit në të gjitha drejtimet, për të garantuar modernizimin dhe zhvillimin më të tejshëm ekonomik dhe social të vendit, për të garantuar, siç thash, rritjen e kapitalit njerëzor dhe për të garantuar që ky pozicion i ri ndërkombëtar i Shqipërisë
të mos jetë rezultat i një periude kohore të një force politike në qeverisë, që pastaj të në një profil të konsoliduar të Shqipërisë, në një mendësi të redhe të konsoliduar të të gjitha institucioneve në marrëdhëniet me botën dhe në një qasje të strukturuar të vetë diplomacisë sonë dhe të bëhet pjesë e zakonshme e të qenit në krye të këtij vendi të cilës do forcë politike në të ardhmen. Dhe në këtë pikë është shumë e rëndësishme që puna që kemi nisur antarësimet e reja, rienergjizimi i organizatave të vazhdoj për të vijuar me durim komunikimin lidhur me rolin e pasrëndësueshëm dhe historik që ka sot Partia Socialiste dhe përpasoi peshën që ka për ta kryer këtë rol çdo antar i saj. Duke filluar nga antarët e qeverisë, tek antarët e parlamentit, tek kryetarët e bashkive, tek antarët e asamblesë dhe kështu me radhë. Sigurisht që ne jemi në rrugën e duhur. Sigurisht që ne po jedhim hapat si pas planeve që kemi. Por, nëse ne duam që të arrim, dhe ky është objektivi, që në vitin 2030, Shqipëria, përveç të tjerave, të jetë një vend i gatshëm, që i plotëson të gjitha kriteret, për të qenë antar i Bashkimit Evropian, ne duhet të matemi jo me ata që na vinë mbrapa, në sensin që duan na kapin, por duhet matemi me majën ku duhet të ngjitemi. Dhe për këtë arsye, të dashur shok dhe shoqe, është shumë e rëndësishme që të gjithë të mos harrojmë asnjë ditë. Objektivat tona për Shqipërinë 2030 janë të jetë ambicioze, prandaj na duhet një Parti Socialiste shumë ambicioze. Faleminderit.